Urime të gjithë shqiptarëve, të cilët prej kohësh kanë reaguar, në sheshe apo në rrjet, duke kërkuar që Belinda Balluku të mos ishte më ministre dhe të mbante përgjegjësi për veprimet e saj në dëm të xhepave tanë. Gjykata kushtetuese, edhe pse e ndar 4-4, arriti të ruante integritetin e gjyqësorit në Shqipëri dhe të shpëtonte Republikën duke mos e legalizuar hajdutërinë. Nga dje, Belinda Balluku nuk është më ministre, nuk do të vazhdoj më të vjedh parat e pasuritë tona. Dje ishte një ditë e mirë për të gjithë ne, një fitore domethënëse në luftën për shtetin e së drejtës. Personalisht jam krenar që një betejë disa mujore me Belinda Ballukun u kurorëzua me sukses dhe jam falenderues edhe atyre qindra e mira shqiptarëve që nëpërmjet rrjetit më janë bashkuar në thirrjet e mia karshi gjyqësorit, por nuk mjafton. Tani është koha që betejë të vazhdojë për arrestimin e saj, për sekuestrimin e të gjitha pasurive, për gjetjen e parave tona kudo që janë fshehur ato. Në apartamente, në llogari offshore, në kriptovaluta dhe çdo që ndark të na kthehet pas. Tani gjithashtu është koha që dhe palloshi i saj gjatë të thirret në SPAK dhe të jap llogari për miliardat që i ka vjedhur shqiptarëve. Unë nuk besoj se Shqipëria do të rregullohet me një vendim, ama besoj se vendim pas vendimi ne do ja dalim të ngrem një republikë ku taksat nuk vidhen e haka vetet e i Zoti, pavarësisht bindjeve partijake. Unë besoj fort se nëse ne ngrem zërin, se cili me aq sa mundet dhe aq sa di kundër hajdutërisë e padrejtësisë, Shqipëria do na përkas ne, qytetarëve të saj, dhe jo pakicës së hajdutëve në pushtet. Urime dhe forca të gjithëve.